Un po mundona që t'ju sjelli njerëz se cilët ju i dëni, i keni respektuar, i keni shmuar vazhdimisht dhe vazhdoni ta bëni këtë. Pikrisht nga qyteti i Gjakove. Si që dim se Gjakova, djepi kulturës, ka jap shumë sa i përket artit. Njeri prej musafirve të mitë që tani e kam këtu afër meje, un kam kënaqësinë sepse ka jap shumë sa i përket djepit të kulturës, sa i përket artit të mirëfillt, sa i përket teatrit, sa i përket gjitha sferave kulturore. Edhe sot e kësaj dite, po thuaj që nuk ndalet. Zotri Hadi Shehu, kam kënaqësinë që të kam në studion e emisionit Një Kafe me Labin, pikrisht në qytetin e juaj Gjakovës. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Është hera e tretë që unë pi kafe bashkë me ju. Nuk do të jetë kjo hera e fundit, për shkak se unë do të mundohem që sa herë të vinë Gjakov, edhe sa herë që kam nevojë për një artist si jeni ju, që të kem në kuadrët e misionit. Për shkak se ke dhënë shumë vlera, ke dhënë shumë kontribut tëndin sa i përket sferës së artit. Jo vetëm për Gjakovën, po për tërë Shqiptarinë. Faleminderit për gjitha këto fjalë, mira dije. Unë s'kam bërë asgjë më tepër, pos që jam munduar të ngroh shpirtin dhe zemrat e publikut tim gjakovar dhe mbarë shqiptar. Qoftë në Gjakov, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, qoftë në visa tjera, Maqedoni, atje ku ka shqiptar. Pra është një nderi madhë për mua, kur dhe gjoj këto fjallë për jush, si ata që më kanë dhënë zemër dikur, ashtu dhe ju me emisionin tuaj dhe me fjallë tuaja, mira dije, njep një zemër që mos ta lëshoj frontin jo. Dhe të luftoj edhe me tutje. Duhesh pa tjetër, se i duhesh Kosovës. Edhe me tutje për vlerat mirë filta. Unë e di që t'ja përsh kontribut të malë për një vend, por pa tjetër që ndodhin në disa momente dhe ndodhin do njëre që njëri u thët nuk duat punoj, dëshprohet. A e dëshpruhen do njëre prej Gjakovës? Po ka pas raste që edhe jam dëshpruar. Me gjithë sa ato kanë qenë kalimtare, naturisht ato për cilin jetën, dëshprimet, edhe unë jam njeri, është ma te për ne aktorët jemi njerës më emocional, prandaj në këtë drejtim ka pasur momente ku jam dëshpruar dhe kom thënë, po lën një herë për gjithmonë, po kur nuk kom mujtë të maj premtimin, apo fjallën cilë një kom dhe në vetit, që ta lë këte profesion të shejtë. Unë e di që Gjakova edhe sot jap shumë të ri, sa i përket sferës së kulturës dhe sferës së artit. Po, ju personalisht, sa mendoni që e gjenë përkrahjen që keni pas ju përkrahjen? Mendoj se përkrahja sot është jashtëzakonisht e vogël. Është për të ardhur keq, por më duhet ta pranoj një të vërtetë. Ne kemi pas përkrahje, qoftë nga ona materiale, qoftë nga ona e organizative, brenda për brenda, krijimit të projekteve tona në teatr, gjë që nuk mund të krahasohet me ditë të sotme. Sot është një neglizhencë e papar, dhe tek e fundit nuk mund të justifikoj në asnjë mënyrë këtë të shprehem pak ashpër, këtë shkelm që është dhënë kulturës gjakovare, e cila Gjakova gjithmonë është quajtur me vepra të mëdha, ka qenë burim i artit, kulturës, i muzikës dhe i çdo lëmije tjetër në jetë. Prandaj edhe e rritë këtë shqetsim dhe këtë mas të zhgënjimit tim në këto momente gjendja tanishme. Tu marë parasysh se kemi kuadra, cilë mezi presin të shiojnë atë për
çka janë shkolluar, mezi presin ta shijojnë skenën, të japin gavetja atë më të mirën me të vetmin qëllim për ta rikthyer edhe një herë dinitetin kulturor çfarë kishte Gjakova në të kaluar. Unë e di që po ju kërkohet nga ju, jeni ai i cili mundoheni që t'ju japni atë energjin tuaj që keni pas gjithë trive. Por sa ju kanë kërku që t'i përkrani dhe t'i mbështetni? Naturisht se përkraja dhe mbështetja ime nuk ka munguar kur. Ka pas edhe shumë raste që e kanë kërkuar këte. Mirë po është një gjë që është esenciale në këtë kohë të sotit. Kultura kushton shumë. Pa. Jo kultura kushton edhe më shumë. Edhe më shumë. Pra ne të unis nga ky fakt, mendoj se tri ton janë neglizhuar, kanë mbetë rrugve, apo thjesht ende pa filluar punën e tyre janë aq të zhgënjur me aq sa kom pas kontakt me disa prej kolegëve të mi të ri. Dhe naturisht kem bërëngos shumë. E sam për këtë mu unë gjithmonë, edhe pse i shtyrë në mosh, jam i gatshëm që t'ju ofroj ndihmën time, sa do e vogël që është, t'ju ofroj ndihmën time dhe ta bartat përvojën time të kë gjeneratat më të reje. Bisedum pikrisht për këto gjenerata, dhe më thonë treja, cilat përtuje që nuk e kanë mbështetje, nuk e kanë përkrojen, nuk e duhur saj përket artit. Kurse unë tash kisha dash mund dalë pikrisht tek Gjakova, si qytetari Gjakove, si një qytetari thjesht, jo si një profesionist, si një aktori dalun, por si qytetari thjesht. Sa Gjakova përtuje se ufran mundësit që ngjesh i lirë, dalësh i lirë, të kërë ku dalësh? Po, për këte, nështë edhe do të ishte më mirë të pysni edhe vetë qytetarët. Mendoj se në këtë krizë të përgjithshme që ka përfshirë edhe Kosovën edhe shumë që ka më barët edhe për isaj, si qytetar mund të them se nuk e kam atë lirin cilin e kam pasur dikur. Kjo ka bërë që edhe disi të mbyllëm në vetë vete, me që nuk ke nga të shkojsh, nuk ke me se të arktosh, pra në edhe kjo, naturisht, me dojsh se edhe të këtjerët është e njëta situatë. Po. Këtu kisha dhe ashtë mundal, pikrisht, dhe këta e lypa. Nuk e qka të arktohesh. Për para, teatri, sala e kulturës, ka pas gjdo ja për të e aktivitete. Kurse sëtë, mungojnë ato aktivitete. Për fatë keqë po. Për fatë keqë, dikur atë bukurosh, atë ndërtesë, që është palati i kulturës Asim Vokshi, në kulmin e të cilës vepron edhe teatri popullor, nacional i Gjakovës, e tani me ligjin e ri po quhet teatr i qytetit, po si do që tjetë, mungon teatri, mungojnë aktivitetet kulturore tjera, qofshin ato muzikore, qofshin besa dhe deri diku edhe ato sportive, Naturisht se kjo nuk i bën nder Gjakovës, nuk i bën nder një qyteti me aq tradit, me një qyteti i cili ka qenë burim i kulturës e i çdo vlere kulturore. Kjo është mendimi im si qytetari Gjakovës. Pa. E dim që
Gjakova, po thuaj që u mobilizu dhe votoj për ndryshim. Votoj për Mimoza. Çka prit një ju? Pres me formu mas pari Shqivërin, e cila asesit të formuot, premtime ka, premtime ka pasur, me që ka pasur në disa takime me njerës të kulturës, për fat jo të mirë nuk kam qenë prezent në ato takime, po me sa kam ndëgju është premtu shumë, është premtuar se do t'i kthehet emrit cilin e ka pasur teatri jonë të bonisën prej shtëpis ku kom punuar dhe ku punoj edhe pak dit teatrit, se do t'i kthehet titulli cilin e ka pasur, qak-qak edhe se do të shëndrot në teatr nacional, që përpara në kohët monizmit u thirrte teatri popullor. Po, është njëjta, jo teatri popullor, teatri nacional, është njëjta. Të shohim se si do të formohet qeveria, kush do të bëjë në drejtorinë e kulturës, të shohim pastaj se si do t'i mbaj premtimet zonja posazgjedhur, zonja Mimoza Kusari Lila, dhe prej asaj më në imbarët se a do të vinë punët mbarët prej pjesës aktorve dhe prej menajmentit teatrit, a do të vinë punët mbarë apo jo. Pra, presim se zdo të ndodhë pas formimit të qeveris dhe pas emrimit të drejtorive, drejtorit gjeqësit, drejtorit kulturës. Nëse ju kërkohet që ju tjeni pjesë e stafit, do të bashkoheni, t'jap një kontribut? Unë kontributin tim do të jap në forma tjera, nuk do t'i isha bashkuar as një stafi. Unë e kam një dëshirë, cilën e kam pasur kam, oti ka një vit e gjysëm, dy, që kam pregatitur një projekt dhe e kam dërzuar në drejtorinë e kulturës, atë e më parshmen, me të cilën do t'i thoja lam të mirë teatrit, jo teatrit për gjithmonë lam të mirë, po s'paku t'jetë një qfaqe për shëndetëse para se të pensionohen. E pensioni bjen pikrisht me 15 shkurt. 15 shkurt. Po shpresoj, me që nuk është realizuar dherin tani, Spaku, që të realizohet bërën spaku dherim me marrë një përgjigje dhe me 15 shkurt bërën. Me 15 shkurt të marrë një përgjigje, ku do të angazhohem me tërqenjen time, ashtu si që kom ditur gjithmon të angazhohem me tërqenjen time në realizimin e këti projekti, i cili nuk është i vogël, e një pjesë të mjetëve ka një vit e gjysëm, apo dy vite, që Ministria e Kulturës ka ndarë një pjesë të mjetëve. Gjakovës i mjetët vetëm pjesa tjetër, që nuk është i vogël, me që edhe projektin nuk është i vogël, e ku parashien të angazhohen edhe aktor nga Shqipëria, bisedat janë me Ylka Mujon, naturisht në rolin kryesor do të paraqitem unë, projektin bën emnin Pjata e Drujt, dram cilën e kemi realizuar shumë për para, cilën mbetet në zemrë, në shpirt, pra ne edhe kom dëshirë që me këtë projekt edhe të bëj një farë shkëputje momentale prej teatrit Pjata e Drujt Edmond Morisit. Regjinës cilës bisedat dhe që jenë bërë, tani po pritet vetëm konfirmimin nga ana komunës me regjisorin e mirë njohur shqiptar Gzim Kamen.
Un po rëj dhe po shpresoj që kjo së shpejti të realizohet edhe të vi tullëm edhe ta shok e shfaqe me plot knatësi. Po them edhe njerë, është dëshirë e fundit e imja, kërkesë e fundit e imja, drejtuar Komunës Gjakovës, naturisht duke falendruar Ministrin Memli Krasniqi, cili ndau një pjesë të mjetëve të konsiderushme, që të realizohet këtë projekt, më realizohet këtë dëshirë dhe me këtë ta përmbyll një epokë të karrierës sime në skenë. E ju do të jeni të mirë se ardhëm në atë premierë, e cila konsideroj se do të jetë një premierë e pëlqyeshme. Mos e teproj me... Nuk dyshoj as pak. Nuk dyshoj as pak. Një premierë e pranueshme për publikun, dhe të ndahem faqe bardhë, ashtu si që jam nda me gjitha projekte deri tani. Deri tani. Unë po të falenderoj për zemërsisht, po të uroj gjitha të mira, të spari, po të uroj shëndet, edhe është zoti që dvi, me njerë pas datës 15, ta shikoj shfaqe me plot knatësi, e pse jo të takohemi edhe në premisione tjera, pashkë. Falenderit, falenderit, e njëjta knatësi është e imja, që të takohemi përsëri prapë, të jem tapim edhe kafën e 4, në 5, në 6, në bashkë. Nuk do të lëshojmë, mësë tëtë. Kemi nevoj për ty. Atëherë, ju falenderoj për shëndes stafin të uj, Radio Televizion 21, cili gjithmonë i ka kushtuar një vëmend jetë posaqme kulturës, kulturës, sportit, edhe lamive tjera, po tani po këthejmë të kultura dhe sporti. Në veçanti, ka disa shtylla shumë të mira televizionin i stani, si që është emisioni juaj një kafe me Labin. E ty Labit të uroj shëndet, të uroj pun të mbarë të mirë, dhe t'i jesh i afërt dhe t'a knaqë këte publik, cilin nuk e keni numër të vogël, po ju shikon e tër bota shqiptare, edhe ajo jo shqiptare. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit shumë.